Përshëndetje gjithve, jam mund DJ Blank ose Giulio, që shumë isa për ju shë do shta njifni nga tematikat e Sony, kose nga disa role, dhe sot është një super, super dite veçan. Nuk është një serial apo dublim si që keni parë gjithju dhe tani, por është një intervist. Me këtë dhe thonë ju, është intervista me një person që besoj që gjithë e njifni, që nga fillimet e Hype Tunes-it edhe deri tani. Do shta shumë isa për ju mund të ketë folur në këtë person, në Instagram sidomos, dhe emri aty është Juto. Përshëndetje Juto, mirë se... Kemi DJ, shumë faleminderit që më ftove në intervistën tënde dhe me zi po prisja do më thënë që të bësha pjesë e intervistës tënde. Isha komplet kështu, do më thënë komplet i emocionuar, do më thënë duat di pyetjet dhe përshëndes të gjithë shikuesit e Hype Tunes-it dhe gjithashtu më në fund nuk jam impostuar me role të ndryshme se duat të jem vetvetja, u lodha duke u impostuar me role të tjera. Lutem shumë. E ke merituar që tani vetëm tulesh edhe të bëjmë pyetje të... Tani jam ulur, këtu jam në pjesën e studios ku unë rekordoj shumë role. Bravo. Kam një gotë uja aty që ta kem gjatë intervistës dhe ti më pyet ç'të duash, çfarë ke përgatitur dhe të falenderoj vërtet pa mas që më ftove në intervistën tënde. Më në fund po intervistohem nga dikush tjetër se mbeta vetëm unë duke intervistuar tjerët. Asi gjë, bravo, dhe lutem shumë, e ke merituar. Por faleminderit. Ju jo diçka kështu shpejt është si fillim. Ti je sot, si ndihesh? Unë ndihem shumë mirë, sot ishte një kohë shumë e keqe nga mëngjesi, ishte me vetëtima, me ca vetëtima komplet kështu sikur po plaste një bombë, por mbylla dritaren, se tani ka filluar edhe vapa. Dhe jam shumë mirë, pasi u rregullua koha, dola për ecje, është rutina ime e ditës që dal për ecje çdo pasdite, bëj stërvitje, jam komplet në një formë shumë të mirë. Ja, ky është një inspirimi që njerëzit duhet të kenë. Mos dëngjë ditën në shtëpi, po dalin të kenë aventura. Është gjëja, domethënë një lloj rutine komplet aktive. Duhet kemi një lloj rutine aktive sepse është gjëja më e mirë që një njeri duhet të ketë. Shumë bukur, shumë bukur. Tani ju to. Je gati për intervistën? Unë jam shumë gati, jam shumë gati dhe në të njëjtën kohë jam shumë emocionuar se çfarë ke menduar në kokën tënde për të më pyetur. Unë jam shumë ka kohë që merrem me këto. Unë duhet tani jam nisim. Okej, okay, fillo. Kjo është një pyetje që ndoshta mund të kthej pak si mbrapa në kohë. Ha njërë të shohim sa vërtet mbrapa në kohë do më kthej. Se është një pyetje parë që ti vetëm çdo kush do ta pyesë. Dhe pyetja është: si nisi karriera jote dublimit? Dhe çfarë ishte ajo gjëja e vogël që të motivoi ty që ta merrje përsipër si një voice actor? Pra, si nisi e gjitha për ju? Atëherë, do kthehem diku. Kthesh brava kohë. Do kthehem diku 10 ose 12 vite pas, kur un kam qenë shumë i vogël, ndoshta edhe më shumë. Mua gjithmonë më kanë pas pëlqyer shumë filmat e Disneyt, jam rritur me filmat e Disneyt, por në të njëjtën kohë jam rritur edhe me anime, si për shembull Yu Yu Hakusho, që është anime ime e zemrës, Yu-Gi-Oh, apo edhe shumë seriale të tjera që uni kam në top 1, top 2, top 3 etj. Gjithmonë mendoja kush janë këta njerëz që janë pas gjithë këtyre roleve, dhe kur unë atëherë kam qenë i vogël dhe kur unë mora vesh që këto personazhe nuk ishin reale, sepse çdo fëmijë mendon që një personazh i tyre i preferuar në të vërtetë ekziston, por në të vërtetë nuk ekziston, por çdo fëmijë të paktën është gënjur, ti apo çdo kush që po e shikon këtë. Vallaj, sidomos unë ku mendoj që ishte Deni Fantazma, ishte vërtet ku zgjohem një ditë ku ju urrita, thash, jetë ajmi paska qënë një këtë njështë. Ja, fix, ja, këtë do e të thoja. Dhe, kur unë mora dhe që këta bëshin nga njerës shumë të talentuar, njerës të zotë, që ofshin aktor shqiptar apo edhe të huaj sigurisht, mendova që të bëja disa prova. Unë atëre kam pasur një, mbajmën si tani do qeshësh, kam pasur një telefon Nokia dhe kur fillon të përshëmbull një serial i dubluar në italisht apo i dubluar në një gjuhë tjetër, se atëre nuk është se ishin, nuk isha shumë akses për të shikuar filma dubluar, vetëm aty nga viti 2013-2014 shikoja pastaj filma dubluar në Shqip, por atëherë kam pasur një telefon këshu Nokia, diçka e tillë, edhe ka qenë një serial i animuar me titra Shqip, mbaj mend atëherë nga një stacion shqiptar, edhe kisha përpara telefonin, edhe unë dubloja, e ke parasysh të kisha dëshirë të ta provoja, ndryshoja zëra, sepse nuk kisha kusht atëherë. Dhe kur u rrita, mbaj mend, jo kur u rrita, prit, një sekond, mos shkojmë direkt tek hapi më i madh. Rastësisht mora pjesë në disa role episodike për fëmijë që kërkoheshin në një studio shumë të madhe që unë nuk mundem dot t'ja përmend emrin duke qenë se më lejo të bëj shumë reklamime. Kam pas marrur pjesë në një studio shumë të madhe ku kanë punuar shumë aktor, kanë punuar dhe unë u bëra pjesë në një studio ku kanë punuar goxha aktor të mëdhenj shqiptar dhe për mua ishte një ëndër,
them vërtetën, sepse shikoja shumë filma dubluar atëherë në atë kohë, dhe mora pjesë në disa role fëmijësh. Pastaj mbas 6 vitesh, mund të them nga kur kam qenë 16 vjeç, diçka e tillë. 16. Po, mora pjesë zyrtarisht u hap një studio e re ku ke qenë edhe pjesë ti. Animal Bayan Studio, ka qenë Animal Bayan Official, ku ka qenë një faqe animesh. Nostalgji! Fix! Ku atere ne filluam do më dhe thënë të bëshim akoma dhe më shumë shok. Dhe aty mora pjesë në dy rolet e pare që kam pasur, ka qenë Paradoxi dhe Yugi, Yugi Moto. Atere ka qenë dublimi amatoresk, ka qenë dublimi parë që ne kemi... Dublimi joni parë, majnë. Pikërisht. E njëse me një kru, me një vrull, edhe, qiko, ti e kisha paka shumë eksperiencen. Po, por kisha, qiko, kisha gëgja nevojë për përmirësime atëherë, them vërtetën. Kisha, po. Dhe plus zërin e kam pas pak më ndryshë se tani, mua zërin kam ndryshuar diku ke 2021-shi, aty filloj zërin të jetë, që kam pasur në 2021-shin dhe e kam tani që pëm gjojnë tjerë. Aty filloj, do me thënë, duke e marrë vetën shumë mirë këtë teksti dhe mbaj mund pas taj mbasi, mbarova punë me këtë film. Ndaluam për disa kohë, ndryshoj studio, u hap pasaj Albanian Studio që ka realizuar për gjatë 4 viteve, 3 viteve, diçka e tillë, seriale dhe filma nga më të ndryshëm të animuar për fëmijë, por përpara se të bësha, përpara se të bësha pjesë Albanian Studio, un kam qenë në një tjetër studio që e përshëndes atë studio, për momentin nuk ja them dot emrin. Aty kam qenë domethën goxha i emocionuar. Jo i emocionuar, por kam qenë në ankth, mund ta them. Kur vote ke mikrofonin kështu, si ishte ai momenti po ti? Atëra. Sepse duke qenë se un kisha bër dublimin para kësajt, pavarësisht a ishte dublim amatoresk, mund ta them, po ky ishte me njerëz profesional. Pra ishte komplet dublim profesional, një studio që kishte shumë vite eksperiencë, staf komplet i ri, për mua ishte çdo gjë e re, një eksperiencë e re, por shumë profesionale që un aty u rrita pastaj dhe vazhdova me role të tjera pastaj në studion tjetër Albanian Studio. Isha në fillim fare erdha në atë studio, ishte një studio tjetër, e ke parasysh është pra ke janë dy dhoma, një dhomë ku të rekordon mishtri zëri dhe dhoma tjetër ku ti dublon që është e mbyllur me akustik, e mbyllur me ato sfungjerat, me ato gjërat komplet profesionale dhe ti ishe përpara mikrofonit dhe kur je përpara mikrofonit e them sinqerisht, ndoshta dikush nuk e ka kuptuar ende ndjenjen nëse nuk ka dubluar një herë, por ishte një ndjenjë shumë emocionuese. Ti përpara kishe atë televizorin, kishe atë ekranin aty dhe ti shikoje pjesën e dëgjoje me kufje dhe ti duhet ta interpretoje dhe unë në fillim fare, ju a them sinqerisht, kur kam bër audicionin prov, aq shumë emocione kam pasur, aq shumë e djersë kam qenë kur kam dalur. Nuk është se u dridha, po kisha shumë, jo se u dridha, po kisha goxha emocione, e them sinqerisht. Zërim në ato momente, nuk ishte zërim, e them sinqerisht. Ishte zërim, por një zë tjetër. Kisha goxha emocione dhe ku erdha herën e dytë që mbas ju aprovova që unë çudita, unë nuk e prisja kur që do aprovohesha. Aty domethënë mua më bë qefi dhe e vlerësova shumë atë studio sepse thash më vlerësuan edhe pse kisha shumë emocione. Edhe pse erdha herën e dytë, herë kisha ankth, herë nuk kisha, them vërtetën. Por jam mora dorën me kalimin e kohës sepse mora pjesë, shkova disa herë në atë studio. Dhe mbasi u hap pastaj Albanian Studio, fillova pastaj duke dubluar role nga më të ndryshëm. Fillova nga ato dytësoret, si themi, nga episodikët që kam qenë në studio të tjera, isha në ato dytësoret, pastaj fillova protagonist që shumë veta, të paktën çdo dublim un jam. Nëse një rresht e them unë në dublim. Çdo dublim. Je Në ai që e ndjen më shumë nga gjithë. E vërtet. Nga të gjithë këtë çështje. E di cila është më e bukura është, domethënë që kur unë i kam treguar tjerëve që unë kam bërë këtë rol, për shembull, roli Udi Çukapiku që është roli më i famshëm i imi. Përshëndetje të dashur miq. Ka atë zërin e tij të holl, të impostuar dhe kur unë për shembull ja tregoj që unë kam bërë këtë rol, gjithë mendonin, "Jo, mëre, ta ka ndryshuar ty atë zërin aty ke studio, e ke parasysh?" Ndërkohë kur unë ja interpretoja live që bëja edhe çishurën e tij. Gjithë ata ishin, ti po e bën këtë? E po ja, unë po e bëj. Mbi gjitha kam bërë shumë role të ndryshme, përveç se kam bërë role... Shiko, unë nuk është se kam bërë shumë role të moshës time, thëmë vërtetë. Unë gjithmonë rolet më të mdhaja më kanë qëlluar o role fëmijësh. Me zyre të holë, o shë zyre ka komplet fëmijësh? Ose më kanë qëlluar... Edhe zyre... Burat në dhej, ndoshta edhe... Po, më kanë qëlluar edhe zyre komplet shu të trash. Pra kisha, do më thënë, njerë mund t'isha fëmi në një serial, më pas mund t'isha një burë rreth moshave 5-10 apo edhe 7-10. Njerë mund t'isha po moshatari im për shambull, atere, ose mund t'kisha dhe një rol që ishte jo e moshës time. Unë jam diku ke 20-at dhe unë për shambull kam dubluar role ku janë
14 vjeç, 13 vjeç dhe është një diferencë shumë e madhe moshe që ti për shembull kuptosh psikologjinë e atij personazhi që ti je shumë ndryshe. Nëse ti për shembull shen një fëmijë 13 vjeç apo një fëmijë tjetër që është 10 vjeç dhe ti për shembull je 20 apo dhe 25 vjeç, është një diferencë shumë e madhe moshe. E them sinqerisht. Ti do impostosh jo vetëm në psikologjinë atij roli, por në të njëjtën kohë ti do impostohesh edhe nga ana e zërit. Pra ti do ish me një zë ndoshta të mekur, mund të ish me një zë të holl, me një zë ndoshta edhe të trash, mund të jetë një adoleshent që është trashur zëri para kohë, i ka hipur puberteti para kohë. Dhe pak e vështirë paktën për nuk e përzot të trash të bëni një... Edhe unë kam provu. Po fix, ti për shembull ke bër edhe role të moshës tënde, por ke bër edhe role goxha të mëdha në moshë, ke bër edhe role 50 vjeçare, që nuk janë të moshës tënde. Po. Dhe vetëm për fëmijët e kom. Ajo varet nga pjesa e zërit. Jo e zotësisë, po nga pjesa e zërit sa e ke elastik. Un kam të them vërtet një zë elastik dhe unë e ruaj shumë zërin. Unë nuk jam tip që për shembull pi nga këto, e ke parasysh alkool apo cigaria, duhani. Jo se ka të bëj shumë kjo, nuk është se ka të bëj shumë kjo, por unë e ruaj zërin tim. Nuk është se kam kryer varësi. Ndoshta ka të bëj edhe kjo, nuk e di. Sidomos nga zërat që e bësh tek roli Harubarut. Që nuk di sa veta kuptojnë që je ti. Nuk e di sa veta. Tek po thua tek Tatsuma. Tatsuma po. Po, tek seriali Bakugan ke Tatsuma, ka qenë një rol. Okej, meqense ti domethën se po dal nga një rol në tjetrin, atëherë ky është një serial i tanishëm që e kemi dubluar shumë tani, apo ka diku disa 5 ose 6 muaj diçka e tillë, që kur e kemi mbaruar dublimin e asaj dhe un kam pasur në fillim fare kisha rolin e Raichit dhe mu dha edhe roli i Tatsumës për ta bërë. Me Tatsumën, po ta vëresh në fillim fare. Ndoshta varet kush e kupton. Fillim fare, domethën, herë kisha një zë pak të hollë dhe një herë kisha një zë shumë të mekur, them vërtetën. Me Tatsumën në episodet e para, nga 1-shin ndoshta deri tek 7-a ose 8-a, kam pasur pak probleme me atë rol sepse ishte një rol që kishte një zë jashtëzakonisht të hollë. Ai është 8 vjeç, vetëm 8 vjeç. Se për shembull, Raichi kishte, po ta dëgjoje në japonisht, se janë këto role që dëgjojnë në japonisht, kishte një zë normal, zërim. Kur e dublon atë kishte, si të them, zërin tim pak a shumë dhe un impostohesha me të. Por me Tatsumën unë duhet të isha 100% Tatsuma, jo Yuto, as Raichi. Duhet të isha 100% Tatsuma dhe mbaj mend që unë dubloja në brenda 3 orëve, unë dubloja diku nga 7 episode, 8 episode sepse ishin me metrazh të shkurtër episodet e atij seriali. Dhe të dublosh ti përveç se unë dubloja Tatsumën, dubloja edhe Raichin njëkohësisht, dubloja edhe mjeshtër Shimon, që ka pasur një zë zot i madh edhe ai kur bërtiste me ato bërtiturat e veta. Imagjino, jo, e di se ka shkuar kështu. Ka shku, një rol i vjetër. Bravo. Një rol adoleshenti, edhe një rol fëmije kështu komplet. Më shoh ke po. Po, kam bër 3 lloje dhe ta mendosh brenda një dite. Më bukur është që i kam bër brenda një dite. U kam mbaru dita te ke thënë vetë, tani çat flas me zërin tim. Jo. Kur dal nga rekordimi DJ, e them sinqerisht, kur dal nga rekordimi, jam komplet shu dua të pi ujë, sepse kur bëj këto role që janë 8 vjeçare ose role që janë shumë acaruese me një zë tepër më të holl, që ti domethën kordat e zërit duhet ti bashkangjisësh ke fyti, aty domethën zërit mbaron dhe të thahet goja për ujë. E them sinqerisht. Dhe unë isha domethën komplet shu, o shqyr mbaroj. Është goxha e vështirë DJ, e them sinqerisht, është goxha e vështirë që ti impostosh nga një rol në tjetrin. Ti mund të kesh, shiko, edhe nuk ka rëndësi nëse ti po bën një rol që është si më thën me zërin tënd. Ti prapse prap ti do japësh një lloj interpretimi atij roli. Ti nuk mundesh vetëm të lexosh aty dhe hajt, okay, mbaroj puna dhe ç'dua më shumë, po duhet të japësh një lloj ndjesie atij personazhi, një lloj emocioni. Un për shembull, një rol që mua më ka pas pëlqyer shumë, që e kam vërtet për zemër. Mua më ka pëlqyer një rol që ka qenë afatshkurtër. Ka qenë roli i paradoksit. Ka qenë një ndër rolet, s'u nuk bëj shumë role këto villain antagonista që janë kështu të këqinj. Ke parasysh? Ky ka qenë një ndër rolet e pakta mund të them që kanë pasur nga këto villains, nëse e kuptoni, është këto antagonistët, këto njerëzit e këqinj gjasëm që luftojnë me protagonistët, me këta të mirë që mbrojnë botën. Unë kam pasur paradoksin dhe përveç se bëja paradoksin, ty të kujtohet unë kam bërë edhe Jugin edhe Faraonin. I kam bërë të dy. Por me paradoksin ka pasur gjë. Kur ai fliste, i duhej një zë natyral. Ti nuk mundesh të do të bëje paradoksin me një zë tjetër përveç se natyral, sepse ai ishte një person që kishte vuajtur shumë në të shkuarën e tij dhe sa më shumë domethënë që vinte ardhmja, aq më shumë shikonte rrënimin sytë e tij dhe gjatë kohës kur ai fliste, ishte komplet kështu. Jo, nuk e kuptoni se sa shumë unë uaj! E ke parasysh kishte një lloj timbri, një lloj ti duhet të qerrësh me atë rol. Ua, duhet, përveç se ti ta dublosh, e thjesht, e duhet ta kuptosh. Bravo. E gjithë ideja ishte domethënë që ti ta kuptoje
Ta disha e të të blu. Kjo është, domethënë, unë përveç se domethënë ta kuptoja, unë duhet të jepja një emocion atij roli. E them sinqerisht, unë duhet të jepja një emocion atij roli. Dhe ishte, e them, pa diskutim ishte goxha i vështirë dhe unë e kam bërë për 2 ditë atë rol. E kam bërë për 2 ditë. Përdoli, ka qenë, unë e maj me shumë mirë, dhe ato 2 ditë ke qenë kështu. Po, mbaj mend që flisja me ty, sepse ne flasim, unë me DJ-n që se ne jemi shok të ngusht. Pra, do me thënë, përveç se unë duhet ta mësoja këtë rol, që ta shikoja se si ishte në të vërtet në psikologjinë ati rolit, unë në të njëtën kohë duhet të jepja një lloj ndjenje ati. Pra, në momentin që ta shikon të publiku atë rol, të ndjente që a ishte person, jo thjesht një personaj i animuar. Për një pritë tjetër, është edhe ka shumë e por. Tani, ti përmende nga kjo rukëtimi shokve dhe ne, tani, pritë është gjatë këti rukëtimi, le themi ato fillimin të para të tua, a prisje, a prisje që të njifje shok të rinë, do më dhenë, qëko, ti e dje që të njifje kolegë, po po them që një shoqëri që që nga hiqi, u bëm gjithë bashkë edhe vazhdum këtë karierën e dublimeve. Pra, çfarë impakti ka sjell këtu edhe atëherë, unë kam shumë për të folur për këtë, por më lërë të t'ja them edhe publikut. Unë përveç se jam, do me thënë, dublues, unë në të njëtën kohë merem edhe me gjërat e tjera. Pra, sigurisht dublimi nuk është, si t'ja them unë juve, puna kryesore që unë bëj. Unë merem edhe, njëherë mund të merem me përkthime, njëherë mund të merem me teknikën e audios, që është goxha e vështirë, thënë vërtetën. Por unë, pra, kur bëhet një proces dublimi, unë jam edhe mjeshtër zëri, thënë vërtetën. Pra, unë përveç se bëj dublueshin, bëj edhe mjeshtrin e zërit, që unë punoj me të gjithë stafin. Unë i njoh të gjithë, unë bashkëpunoj me të gjithë. Pavarësisht që ne dublojmë të ndar me pjesën e roleve, sepse nuk mund të bëhen dot të gjitha bashk, pra të jetë, si më thon, janë 10 veta ose 15 veta që do bëjnë këtë film ose këtë episod dhe dublojnë gjithë njëkohësisht, nuk bëhet kurrë ashtu. Unë dubloj me të gjithë. Unë bëj mjeshtrin e audios, pra është që unë i tregoj atyre se si të bëjmë pjesën, të kapin atë pjesën e rolit. Pastaj ka nga ata që kanë goxha kohë që merr me dublime dhe nuk kanë fare nevojë të shpjegoj gjë, ata shohin skenën, ata e kanë parë para se të vinë në studio, shohin atë pjesën aty, e dublojnë edhe hedhin zërin. Dhe unë përveç se domethënë jam mjeshtër zëri, gjatë procesit që ne bëjmë, se është një procesi që bëhet ke Albanian Studio, është diku 2 orë, maksimumi 2 orë bëhet dublimi për disa episode ose për një rol ose dy role. Për ato 2 orë ka raste që ne na shkon edhe 3 orë dublimi, sepse ne fuzim i qik muhabet aty, gjatë punës. No, shko, nu, është e pa planifikuar. Pikërisht, është e pa planifikuar edhe ti do me thënë, okej, okay, po bëj qik muhabet me këtë filanin, e ke parasysh, ose po bëj muhabet me këtë dhe ti, sa më shumë që meresh me njerëzit, do me thënë që ti flet, bën muhabet me ta, ti më shumë i nje. Mi thua, ej, do më bësh follow në Instagram, flasin, pasaj bën një muhabet tjetër, futesh një biset lirë, i takon e tjere, tjere, dhe unë do me thënë kam goxha njofshmëri me të gjithë studion. Pra, gjithë do më thënë më njojnë dhe unë i njoj, kam miq të mirë dhe kam ende kontakte. Pra, përveç se do më thënë me ty që është tjetër gjë nga ne të dy, që jemi shok, por kam edhe shoqe dhe shok të tjerë që janë po pjesë stafi që ne dublojmë shumë kohë këtu. Unë në të njëjtën kohë do më thënë i kam miq të mirë dhe bashkëpunoj me ta sikur ti njoh, jo për pak kohë, por për vitesh. Pra, si me thënë, për 10 vite ose 15 vitesh. Nuk mund të them që nuk e mendoja kur që mund të bëja shoqëri me të tillë njerëz, sepse në fakt ne jemi njerëz dhe me dikën ndoshta nuk mund ta haj muhabeti mirë, po e them alla shqiptarshe, nuk na shkon muhabeti mirë. Ndoshta s'kemi një përputhshmëri në muhabeten, mendime ose në opinione, ndoshta thjesht flasim një mirëmëngjes, një mirëmbrëma, mbaroi kaq ishte. Unë mendoja që do zija miq të rinj, sepse kur ti fillon një punë të re, s'po marr vetëm dublimin, unë kam bër punë nga më të ndryshëm, dhe gjithmonë kur unë kam shkuar në një punë të re, kam njohur kolegë të rinj, kam njohur njerëz të rinj, dhe sigurisht që kur ti vazhdon diçka, ti e din që ti do njohësh një person të ri. E kupton, varet pasaj se sa kohë do qëndrosh, nëse ti qëndron një muaj, nëse ti qëndron 2 muaj, çfarë shoqërie do zësh aty? Por nëse ti rrin një vit ose edhe më shumë, ose rrin për një periudhë shumë të gjatë, do njohësh një person. Kështu që unë mendoja dhe unë dublimin, duke qenë se kam pasur pasion, unë e dija që do ngelja këtu dhe nuk mendoj ta lë. Po për zotin, edhe thjesht mendoj se forca bashkuar që jemi gjithë bashkë dhe jemi, nëse e ke pasur ku je solo, je vetëm, është po më ndryshe se për shembull, se ku jemi shumë veta, edhe në gjithë me një journey, është më bukur, domethënë është e vërtetë. Është një gjithësim vetë. Nuk po them, edhe vetë ku vazhdon individualisht, se kanë njerëz që ndoshta duan të jenë vetë, ne kemi ndonjë nga ata që duan edhe thjesht dublojnë apo thjesht jenë vetëm, ke pasur. Kurse ne me një anë tjetër ne kemi zgjedhur që gjithë bashku, se forca me vërtet krijon atë fuqinë e madhe. Edhe ne çofish ku kemi arrit këtu,
është si një shprehje që e kemi mësuar që të vegjël bashkimi bën fuqin. Le themi ky është ai impakti që të ka sjellë. Është një impakt që le themi e kompanë unë vet që të ka forcuar. Po, e vërtet. Unë nga dublimi kam mësuar shumë gjëra, them vërtetën. Kam mësuar gjëra që ndoshta nëse kam qenë në 9 vjeçar apo në gjimnaz që kanë qenë ndoshta një huri rreth natyrës apo diçka tjetër, unë i kam parë kështu si gjë kalimtare, ha më çfarë janë këto dhe kur i kam dubluar vetë për shkak për një njohuri apo diçka kam qenë, wow, e vërtet kjo, që ndoshta kanë qenë disa detaje vërtet shumë të rëndësishme për njerëzit. Nga dublimi gjithashtu kam mësuar shumë edhe disiplinën e punës, jo vetëm nga dublimi, por nga shumë gjëra të ndryshme që kam bërë deri tani. Kam mësuar domethënë gjëra, domethënë që t'i japësh një lloj emocioni, kam mësuar që jeta ka një emocion, pra ka një lloj kuptimi. Jo se unë nuk e kam mësuar para dublimin, por të tregon shumë gjëra. Të tregon që ka dhe gjëra të mira në jetë. Shiko, ka dhe gjëra të mira në jetë, por ka dhe gjëra të këqija në jetë. Pra të tregon të dyja versionet. Kur ti dublon një rol, kur ti merr një projekt të ri, ti shikon se çfarë ka ky serial dhe çfarë ka i filmi, për shembull, që ti ke bërë ndoshta para një viti apo dhe para disa muajsh. Dhe ti je komplet kështu, thua me vete, çfarë ndryshimi kanë të gjithë këto seriale që unë po bëj deri tani ose gjithë këto role? Siç e shikon njëri një këndvështrim, nuk e shikon tjetri. Dhe tregon që gjithsesi nga ne kemi mendime të ndryshme, jemi njerëz të ndryshëm dhe to, përveç se i japin një lloj mesazhi publikut, na japin edhe neve që jemi vetë pjesë e tyre. Ndoshta diçka që si njerëz që jemi ndoshta ja anashkalojmë, por në të vërtetë kur i shohim më shumë detaje, ti thua, ja pra, ne duhet të ndryshojmë pak këndvështrimin. Po, po, domethënë ne themi datë rrugtimi tim son edhe detaje të reja, gjëra të reja edhe paria e fundit tu më vetë. Është vërtet dhe plus me dublimin ka gjë të bukur që duke qenë se sigurisht vetë teksti e kërkon që ne dublojmë në mënyrë standarde, sigurisht mund të bëjmë ndonjë ndryshim të vogël me dialekt, ne domethënë kuptojmë se sa e bukur është edhe gjuha shqipe. Është një gjë domethënë nëse ti gjen një lloj fjale ose një lloj kuptimi çfarë po thot ai rol në gjuhën anglisht apo italisht apo japonisht, frëngjisht, shumë gjuhë tjera që kemi dubluar deri tani, ti mund të kuptosh se sa e bukur është edhe gjuha jonë shqipe, po ta dublojmë sipër asaj, sepse ne gjithmonë themi italiani dublon bukur, italiani ka ato fjalët e veta. Është shumë e vërtetë, italiani e ka ato kulturën e dublimit. Të domethënë nuk të mohoj si fakt, por edhe neve mund ta bëjmë ndoshta këtë gjë në të ardhmen. Sigurisht do na duhet goxha vite, sepse të them vërtetën, dublimi është pak mbrapa dublimi shqiptar. Keq mend ta them. Okej, nuk po futem këtë temë tani, duke qenë se e ke ruajtur më për vonë, por thjesht do të thoja që kemi nevojë për goxha përmirësime në dublimin shqip, por ne po mundohemi që ta rikuperojmë ato gjërat që ndoshta nuk janë rregulluar më parë, mund ta them. Ku po më bukur ti sjellit? E di cila është e bukura DJ, është e bukura kur ti ke dubluar atë rolin. Shikon finalizimin e gjithë projektit në shqip, shikon atë rol që ti ndoshta e ke parë që në fëmijëri dhe e bër pjesë e ti. Është gjëja më e bukur. Po, që të mbetni ke kjo pjesa e rol. Cilët janë tani ato personazhe që kanë qenë më sfidues gati vetë se e prisje dhe na tregon vështirësitë e një roli kryesor sipas experiences tande. Domethënë, ato role që ke paksuar si veçantë që okay, më pas në kuptimin ta kanë marrë. Sigurisht. Për këtë, për mirë, ke parasysh ti nuk ose e prisje shumë. Po, na dhe kokus. Çdo rol DJ ka të sfidën e vet. Nëse ti domethën ndryshon zërin apo nuk e ndryshon zërin, çdo rol ka të sfidën e vet. Ka qenë një periudhë, jo se nuk është tani kjo periudha, se un para 2 javë dublova, por ka qenë një periudhë që un dubloja edhe nga 6 role brenda një projekti. Por nëse po flasim për rolet kryesore, roli kryesor që unë kam pas goxha vështirë që unë mbaj mend si tani, ka qenë roli i Udi Çukapikut, sepse un kam qenë fillimet e mia. Unë domethën kisha vetëm kisha vetëm një vit. Tamam, domethën kisha vetëm një vit që kisha nisur me dublimin. Po dhe shiko, shumë veta ku e shofin rolin e Udit, thjesht e shofin e shihen kështu, po ta kemi ato vështirësinë që është bose edhe unë, unë thëti mua, okay, ti dublim Udit Çukapikun. Nëse, do më thënë, e mënoj si da e dubloje, kyse, është, shiko, është Udi ka një zë, se ke kemi patë nga dublimet, se mos nga Amerikanë, një Anglezi, kështë ka... është gogja e vështirë, është gogja e vështirë. Shumë i vështirë, do mos ta, shumë. Unë Udi që ka piku, nuk e kësha bërë kur një jetën ti me një loj impostimi, ishte thjesht, Unë kisha parë Udin, mbaj mend për herë parë, unë kam pas parë Udin që ka pikun ke italiani. Unë ka qenë një serial shumë i vjetër i Udit, i viteve 80 në mos gabohem. Nëse po them gabim vitin, ju lutem më korrigjoni se nuk e di, por ka qenë një
një serial vërtet shumë i vjetër i Udi, se Udi ka disa seriale, pra ndahet, është i viteve 80, 2000, pasaj doli këtë 2018 që kemi dubluar neve, deri në 2021-in. Po ka dhe live actionin, që ka, ka bërë Warner Bros, në mos gabohem, më falj, Universal Studio, në diçka e tillë. Udi është goxha i vështirë, them vërtetën, unë në fillim fare, në që së unë e bëjt ani, unë nuk është se do kem ndë një vështërsi si që kam pasur para 3 vite që ja kam bërë si rol, por... Për atëherë ka qenë shumë i vështirë. Unë nuk e kisha bërë kur. Dhe ku erdha në studio që ne unë vaj mend, ishte. Po, 2021 ka qenë ver. Po, ka qenë gati duke ardhur vera. Ta mendoni, gjithë që po na dëgjoni tani, unë vetë dash si ide, si projekt për Udin, sepse kishte dalë serial i ri para 2-3 vitesh atëherë, asa kohë. Edhe kishte dalë njëshi dhe dyshi, sezoni 1 dhe 2. Edhe i thash on DJ, me DJ-n e hapa këtë si projekt, i thash, "Sigurisht ta dublojmë këtë." DJ ishte komplet kështu i konfuzuar, ka thënë, "Si do e bëjmë ne këtë sepse janë roli ikonike, thënë vërtetën, duhet merrem me një seriozitet të madh." Dhe unë kisha një lloj vetbesimi që thoja, "Po sikur t'ia bëj Udit një lloj zëri të tillë." Nëse unë nuk është se kisha bër as përgatitje as gjë. Unë erdha një ditë në rekordim, bëra gati pjesën e tekstit që është i përkthyer në shqip që e kemi gati. Bëj 2-3 rekordimet e para, kapa edhe sinkronin, edhe zërin me 2-3 rekordimet e para, mbaj mend se kam pas bër. A ka qenë rekordimi i dytë ai tretë ka qenë me pizza Calabria. Kishte porositur Rudi atë pizzën e vet Calabria dhe i vin alienët pastaj. Mendon se ato alienët do ja sillnin pizzën. Po, mos duket. Po, kemi hedhur edhe një shorts ta side. Është edhe mund ta shikoni edhe në YouTube sezonin e parë në Alptuns. Po, po, po. Dhe ka qenë përveç se un bëra dhe Udin, më vonë bëra dhe dy alienët që ishin aty. Unë, e, shiko, se s'ta kam thënë këtë, po... Po! Unë e kujtova se ko alienët i kishte bo tjetër kush. Se s'bëjt alë... S'bëjt alë e zërë në ekshë... Mbaj mund ato dy alienët, njerët ja kam bërë zërin kësho. Për shëndetje, unë jam Gordnorb, i treti, dhe unë jam Tad! Këto kanë qenë ato rol, ato rreshtat e parë. Udi me dy alienët, imagjino, janë tre zëra po, që do të thonë ke po komunikim. Do të thonë e di cila është domethënë më përqeshur. Më përqeshur është që episodi i parë kanë qenë vetëm tre personazhe. Udi dhe dy alienët që kanë qenë një trup, po kanë qenë dy koka. Alien, dihet domethënë. Ta mendosh në episodin e parë kanë bërë dialog vetëm me veten. Do të thënë janë tre role të ndryshme me tre zëra të ndryshëm, por një person që po i bën ato tre role dhe po flet me vete. Sa kështu i bie. Në çdo kohë që fshat pjesë, po dhe një spombi të menjë. Thosha, pa bokët, se maj me këtë si zë. Po ka qenë goxha projekt i bukur, më ka pas pëlqyer shumë. Por mbaj mend një rol që më ka lodhur shumë, ka qenë Bardoku. Bardoku ke Dragon Ball, ose sfera e dragojt zë. Po, ka qen Ova. Po. Harrova që kemi bërë edhe një film të Dragon Ballit, po nisa aty sikur ja mora dorën dublimit, po ka qen ky me Bardokun që shumë veta kanë pëlqyer. Që unë atëherë kam qenë fillimet e mia, me Bardoku ka qenë shumë i vështirë. Duke qenë se ne po flasim për Dragon Ballin, nuk po marr as edhe një serial tjetër apo film tjetër. Dragon Balli është domethënë zyrtarisht një ndër anime domethënë më të famshme, më të bukura, them vërtetën, që i ndjeri Akira Toriyama u largua nga kjo botë dhe ju pres shpirtin e paqe dhe e respektoj sepse ma ka bërë fëmirin shumë të bukur, jo vetëm mua, po shumë brezave të tjerë, miliona njerëzve, mund them miliarda. Dhe unë kam bërë rolin e Bardokut me zërin tim, paka shumë original sepse Bardoku kishte zë të holl, pavarësisht unë e bëra me zërin tim të ishte më natyrale. Dhe Bardoku kishte shumë të bërtitur dhe përveç se un kam bër Bardokun, un kam bër edhe Zotin Chill, ka qen një paraardhës i Frizës. Domethën, un gjatë gjithë kohës bëja Bardokun që do luftonte me Chilldin. Bërtiste Bardoku, bërtiste Chilldi dhe un bëja një pjesë të Bardokut, njëherë bëja një pjesë të Chilldit. Bërtiste njëri, bërtiste tjetri dhe ka qen një projekt shumë i lodhshëm edhe ai, do them. Vërtet ka qen shumë i lodhshëm. Po janë këto me Dragon Ballin, janë. Shiko, këto animet. Shiko, animet. Veçanërisht animet kanë shumë të bërtitura, që i kthejnë si në mënyrë shumë realistike dhe kur ti del nga rekordimi, ti del pak i lodhur, por duhet të përdorë shumë teknikën e zërit, e them sinqerisht. Teknika e zërit ka të bëjë shumë ke një aktor. A të shbër dublimi, edhe kjo aventura si voice actor, rutine për dishme, edhe ku e kuptove ti që nga një hobi, bo kompleti qka që nuk ri do të pa u marrë. Do më thënë, dhe themi se kur ti mundi break vogël, ja, sa po. E pasaj, ku mendosh një ditë me vete? Ure, u mësova të dublu, se si më duke tani. E kërëse ku të bëkshu? Në mëndë, ajo vitja apo ajo dita që të bëkshu komplet rutinë ma, jo kështu tishtë
thjesht për pasion apo hobi, thjesht të bëj kështu diçka jo kjo. Atëherë kjo nisi gradualisht, nuk mund të them ndoshta një vit, mund të them që sigurisht ka qenë ai viti 2021 deri në 2023-shin, edhe tani në vazhdim që Albanian Studio po bën goxha dublime dhe un jam pothuajse deri diku full time unda quaj, sigurisht ka bëra 2 javë që s'kam dubluar tani, së shpejti do filloj prapë edhe me disa projekte të tjera që do filloj prapë si dikur. Un them vërtetën, kam pasur edhe un momentet e mia ku kam bërë ndoshta 1 muaj ose 2 muaj pushim, të tjerët në Alptun s'm kanë parë si zë, të tjerët m'kan parë si zë, por nuk e din që për shembull ai projekt mund t'jetë bërë para disa muajve dhe un i kam bërë ato role dhe un po kam bërë një pushim të vogël ndoshta 2 mujore. Të them vërtetën, dublimi është një aventurë. Mua nuk më duket si ta them un ty diçka e përditshme. Nuk më duket domethënë që ha, erdhi dhe një rol dhe po e bëj. Kur e shoh pas rolin, them, "Ke, ju do të jeni në një aventurë të re." Fillo dhe imposto. E kupton, mëso me rolin. Un për shembull kam pasur 2 role që mua më kanë pëlqyer shumë, me përjashtim domethënë tuti që ka pikut çaj është në veten në zemrën time. Ka qenë Daxi, ka qenë një ndër rolet e mia të para që ka pas më shumë ti episode, Daxi nga mbretëria e kthjetrave. Atëherë kur e kam pasur Daxin në fillim, ai kishte një zë shumë si un. Po ta dëgjoni në anglisht, ai kishte një zë shumë si un dhe më ka pas pëlqyer e vërtet. Dhe ju as sugjeroj ta ndiqni në Alptuns. e kam harruar tekstin. Ka qenë diçka, le të bëhemi gati për betejën ndaj Dragamons. Dragamons, ka qenë diçka e tillë. Me Daxin un kam pasur një rrugtim shumë të gjatë. Mund ta them unë fillova Daxin në dhjetor dhe unë mbarova diku në shkurt ose në mars. E kam mbaruar në mars. Po, 50 episode ka pasur dhe un përveç se bëja Daxin, un bëja 80% castit tjetër. Kam pas bër. Me shoqja brado ku ti e dubloje, e di sa me energji. E kisha vërtet shumë për zemër sepse shikon, unë fillova në fillim këtë rolin, e fillova thjesht ta provoj një herë. Ke parasysh fillova me 1-shin, 2-shin, 3-shin, pash historinë, pash si ishte ky rol, si ishin rolet e tjera, si ishte vazhdimi i historisë e të tjera të tjera të tjera. Vura re që kishte diçka vërtet të bukur në këtë serial. Kishte një lloj mesazhi që përçonte ky serial. Pra tregonte që edhe pse territoret janë të ndara, që i ka ndar dikush para nesh, ka treguar që prapse prapë ne mundimi të bashkuar, nuk ka rëndësi se nga vim neve. Nuk ka rëndësi se çfarë race jemi ne. Ne duhet jemi të bashkuar sepse jemi qenie, qenie që marrim frymë. Mua pëlqeu shumë si serial, e dublem me një energji të madhe dhe mbaj mend që ka qenë nga gjysma e serialit ku vjen Daxi ke shkallët e gurit, kanë qenë këto dragonjt e shkallëve të gurit, që ishin shumë të fuqishëm këta, dhe un kam pas bër Gorgor. Un jam Gorgor. Un ta bëj prap domethënë siç e kam bër para 3 viteve. Ky i shkreti domethënë kur vinte nëpër këto territore të ndryshme, ky vinte në mënyrë shumë në paqe. E kupton, vinte në paqe dhe donte ndihmën e këtyre dragonjve të tjerë në Dragamond që ta ndihmonin që të bashkoshin të gjithë territoret për një lloj kristali që kishte diçka të tillë dhe vërtet me të madhe Daxi, sepse nuk po e dëgjonte më njerëj. Përshëndetje shkallët e gurit. Vërtet shumë e të madhe sa të kishte fuqi. Mua unë aty domethënë më mor zëri se duaj vërtet bërtitur aty. Aty duaj bërtitur. Un kam pas bër edhe antagonistin, ka qen Grim Server. A e sodhe kristalin apo çfarë je duke bër? Edhe kisha pas edhe atë skllavin e tij që kishte i zot çuditshëm ai. Ka qen projekt goxha i lezetshëm dhe më ka pëlqyer tepër Dragamond. Tepër profesional, për zgjatal. Shumë bukur edhe ju rekomandoj shumë vetë që ta shohin tek. Ne dim që mund të kesh dublu, themi qindra e qindra. Ja, yeah, vërtet. Do njerë ne asë vetë si my man, e kupto ka jeve që si my man, por të një nga veqo pak, të janë personajët që përveç dublimit, ti ke mësuar ditë shka nga i personajë apo serial, edhe cilat janë ato personajët dhe në thuj, seriali që ma shumë jarë rekomendo shikus, nga to që, shiko, ti ke pak si të veçantë, shiko, unë e di që shdo dublim për të është i veçantë, ma diçka që jo vetëm që ti ke mësuar diçka nga ai personazh apo serial, edhe që ju a rekomandon. Kjo në fakt i shkon adoleshentëve. Dhe sidomos që po flasim për një vend si Shqipëria që si më thon ty deri diku ka goxha agresivitet me të rinjt që janë tani në Shqipëri, por unë do t'i sugjeroja Shpirtrat e Betejës, duke qenë se është një serial koherent dhe me këto problemet që ka tani e gjithë bota, me luftrat që po ndodhin nëpër botë, ky është një serial ideal për gjithë të rinjt. Por këtë serial unë ja sugjeroj vetëm atyre që janë diku 15 vjeç e sipër, sepse ata mund ta kuptojnë më mirë deri diku atë thilbin, por gjithashtu edhe të rriturve ja sugjeroj atë serial. Muam ka pëlqyer shumë roli i Galetit, them vërtetën, më është një nga më të bukurat që. Po bravo, Galet Revolt. Galet Revolt. Dhe muam pëlqeu Galeti sepse kishte dëshirë që
Gjithë ne, domethënë, mendojmë aty hëma është një lloj me letra dhe çfarë tjetër. Në fakt nuk është vetëm një lloj me letra. Aty tregon që ne jemi njerëz dhe vendosim duhet vendosim mënyrën e komunikimit dhe jo të dhunës. Nuk duhet të jemi si sigur shau aty të lëvizemi nga njerëz që janë më të lartë se ne në pozitë. Sepse ne jemi njerëz, ne funksionojmë me gjak, kemi nervat, nervat tona, por nuk e mendon domethënë dikush që nuk duhet kemi si ta them unë ty, përbuzje midis racave tjera. Nuk duhet kemi përbuzje. Pikërisht, nuk ka rëndësi domethënë, nuk ka rëndësi ngjyra ke një person, nuk ka rëndësi ngjyra, nuk ka rëndësi për ardhmën. Qoftë ai person është vërtet i mirë, ti nuk ke të drejtë domethënë ti flasësh keq apo ti bësh keq atij personi kur s'ka bërë gjë. Nuk duhet ti marrësh jetë njerëzish për interesat e tua dhe mua m'ka pëlqyer shumë ai serial sepse tregonte vërtet shumë gjëra, futi vërtet në thelbin e realitetit. Ai nuk kishte domethënë që të hiqte nga realiteti. Ai serial luante me psikologjinë e çdo personi. Jo, edhe unë personalisht falënderoj se ka qenë ideja e jote që ta merr. Ka qenë, shikoj, unë e kam gjetur në mënyrë shumë të rastishme. Unë e kam gjetur në mënyrë shumë të rastishme. Po klikoja për listën e animeve tanishme në Japoni. Pash këtë Battle Spirits, kështu e ka emrin në gjuhën origjinale. Më pëlqeu, më tërhoqi. Thash, ta shoh një herë ç'është kjo nga coveri që ishte. Ishte edhe me letra dhe mvuri pak atë vibe-in e letrave Yu-Gi-Oh që luanim dikur edhe serialin që shikonim. Shikoj si është si serial dhe kur pash episodin e parë dhe të dytë, aty u ndjeva shumë keq, sepse fillon direkte që me episodin e parë futet në temë ai serial. Jo vetëm roli që kanë bër, por ishte edhe seriali përgjithsisht shumë i bukur sepse mua më kujtohet edhe Varto që ai donte dhunën. Ndërsa ky tjetri, edhe pse i kishin vrarë babain, po si Vartos, po prap ky donte që të përdorni mënyrën e komunikimit, mos ta kthente me të njëjtën monedh. Ne duhet jemi njerëz siç e kemi mirësinë, ashtu të vazhdojmë. Nuk ka rëndësi domethënë çfarë mendojnë tjerët për ne, çfarë na bëjnë kish neve. Ne të vazhdojmë me tonën. Po. Galeti e ditë që nëse sa më shumë luftra sjell, sa më shumë luftat e shtohen edhe dështë diçka. Është një shprehje. Dhuna sjell dhunë. Po, dhuna si e dhunë. Edhe prandaj që është një nga serialet më të bukura që edhe unë falenderoj gjithë stafin dhe të falenderoj edhe ty njerëz që aprovove një rol protagonist që ai rol ishte goxha shumë i bukur Varto. Kam një pyetje unë që ndonë kisha tur dhe themi fillimin e parë për tani zbesa që e kemo. Çë pyetja është kjo. Tani live mund ta kthesh tre personazhe ikonik që akoma i kanë mendje, pra një demonstrim. Një tre që pak çiksin të veçuarat. Tre që i ke çet. Sigurisht. Ne demonstrim ose ne fjalin nëse moment. Muam ka pas pëlqyer pjesë e detajit. Sepse arti është një shpërthim. Ka qen kjo? Akatsuki. Do të them edhe një, do demonstroj edhe Udi që ka pikun, një fjali që mbajmën tani. Më lër ta aktroj. Ka qen kjo. E po pica Kalabria që ka me të vërtet shumë larg. Mirë sa të gjeta DJ, mirë që sa të gjeta. O, di mirë sa erdhi në podcast, ku i bëj jotë. Dhe roli i tretë, Paini, që ma besove ti si rol, të falenderoj. U, më thamë ditarën, o po, shumë ditarën edhe Paini. Do ta demonstroj dhe Paini me qenë se ma kërkove, do jetë kjo. Humbja, nuk do tjetë një opcion. Shtytje plot fuqishme. Jo, është nga kuta e ma të bukë. Tyre plot fuqishme. Pra dhe qëmë për zotin është dy rolle që unë do të them fun fact për gjithë, një faqe po të ndërpres, kur DJ, ka qenë komplet ideja DJ-t, krimi Akatsukit ka diku po shkon 20.000 shikime në Alptuns, është goxha shumë veta kanë pëlqyer, ca dhe nuk e kanë pëlqyer, me preferenca sigurisht, por pjesa më e madhe kanë pëlqyer si dublim, që na kanë kërkuar edhe më shumë materiale. Mbaj mend që për Penny ngeli vetëm rol, pra përveç se mua më besoi Deidaren që unë i thoja po mund ta bëj si rol, sepse më ngjasonte deri diku si karakter ose pak a shumë ai ishte edhe më ndryshe, por deri diku më ngjasonte nga ana zërt ishte Penny. Unë Penny nuk e mendoja kurrë që mund ta bëja. Dhe unë i thoja DJ-t, po sikur ta bësh një herë ti. DJ më thoshte, ti po ja fut koto vlla. Ti je për këtë rol. Dhe unë që isha vërtet mua më shkon Paini dhe unë e bëra si prov. Ti ma besove si rol, unë mua sepse unë kisha ku të shkoja në fund ditës, kur ti jepet një rol ti duhet ta bësh. Mbaj mend që kam pas bër 3-4 rekordime në fillim dhe unë i fshija, thoja, sikur s'm shkon mua ky rol ose kështu. Derisa pastaj thash, po sikur ta bëj një lloj zëri kështu. Humbja, nuk do të jetë një opsion. Ti duhet të bashkohesh në krimin e Akatsukit. Kjo është ajo çfarë unë dua. Dhe thash, ky rol thash do një zë me bas lart, pak i zë komplet ndryshe nga unë. Ishte goxha roli vështirë dhe nuk mund ta kisha marr kurr pa ndihmën e DJ-t. Personazhi ikonik sidomos në Shqipëri.
Po, dhe Itachin. Mbaj mend atëherë, domethënë që pyesnin, më thonin, "Ore, kush e bën atë Itachin se m'pëlqen si zë?" Jam unë këtu, më ke përpara, ja ku e kam bërë Itachin. Po, Xhemi ka qenë një nga prej. Ishte, shiko, ky projekt që morë ti DJ, sepse ishte ideja jote, ishte një projekt i jashtëzakonshëm. Dhe unë e mora domethënë pa hezituar fare, pavarësisht që ne pritëm sa gjet materiale, sepse sigurisht janë edhe këto drejtat autorit që duhet kontaktosh me studiot, me këto tjera që kanë në rights, më sakt. Sigurisht duhet disa kohë që ti të marrësh materialin e plot, dhe kur e morëm unë isha komplet shumë i emocionuar, dhe ka qenë një projekt i jashtëzakonshëm që unë falenderoj DJ-n që e hodhi si ide, i doli dhe mbi gjitha më dha disa role vërtet fantastike që unë e falenderoj përzemërsisht DJ-t, falenderoj pa mas që më dhe role vërtet shumë të bukura. Ta testojmë veten kërdhëra, do të bëjmë kënat po, çfarë u ligu. Edhe ne ja plotësojmë dëshirën, edhe ne vetëm një experience shumë të bukur që themi wow, e dublova këtë rol, kështë ndekë e ide. O, që kemi nga fundi, o zotë një, o. Në tre pyjtë të fundi, për janë që kështë pyjtë. Ishë shumë e bukër si intervjistë. Pa, një, tani, do rikë. Po, më imposton, tani, u mendoj se du isha vetë vetja. Tani, shiko. Êshtë që kështë vjo. Êshtë që pëti, një recap, është kjo. Farë ndryshime, është pak kujtë e serot. Farë ndryshime, ka nevoj dublime në Shqipëri, sepse besoj, edhe ti, edhe shumë njerëz që dinë çdo tani sikur Shqipëria nga ana e artit ka pasi çik ulje. Dhe njerëzit nuk fokusohen shumë tek arti, paktën po flasim për 2024, a mendon që Shqipëria duhet të investojë në fakt tek arti? Kish mend ta them, dublimin domethën po investon më njëri për dublimin. Edhe investimet që bën janë investime shumë qesharake dhe sigurisht më pas studiot nuk do marrin ndoshta atë çfarë kërkon publiku ose nuk do jetë një dublim cilësor dhe ka rënë goxha dublimi dhe do doja që kishte një lloj ngritje, ne po mundohemi sado që financimet nuk janë në anën tonë, them vërtetën, por ne do vazhdojmë dhe thjesht çiko është një problem edhe në Shqipëri, sepse kjo ka të bëjë shumë edhe nga ana e publikut, sepse sigurisht duhet pak edhe mbështetja publikut që publiku për shembull, një pjesë e madhe e shqiptarëve gjithmonë thon, jo po është më mirë në anglisht, jo po është më mirë në italisht, po sigurisht ata janë në gjuhët origjinale që ti ke parë serialin, por i jep edhe një mundësi vendit tënd të sjellin në gjuhën tënde një serial, sepse shikon, Shqipëria ka vërtet nevojshme, sidomos unë e kam thënë shumë herë si ide dhe do vazhdoj ta jap si ide derisa të realizoj të paktën një projekt i vetëm që ka goxha kosto dhe unë do mundom të bëj diçka. Unë dua të dubloj një film artistik. Film, domethënë, dalim pak nga kjo pjesa e filmave të animuar ose serialeve të animuar që do s'do të gjej një serial në shqip të dubluar, por Shqipëria pse mos dublojnë edhe filma artistik? Janë dubluar më parë, nuk kanë pasur shumë sukses, por ne mund ta studiojmë edhe këtë fushë. Ku e ka problemin që shqiptari nuk e pëlqen? Mos do ndoshta një lloj timbri ndryshe, mos do ndoshta një lloj emocioni ose diçka, një lloj shipe më origjinale mund ta them, sepse sigurisht kur dublohen të tilla filma, un kam vënë për shembull italianin, ka dalë në treg dublimi me i filmave turk, serialeve turke, pra nga Shqipëria që ne i shikoni me titra, mbaj mend kanë qenë disa seriale që shikoja në një televizion shqiptar dhe kur pash që ishte dubluar në italisht thash Qyqa dhash, po në këtë e kam parë para 5-6 viteve ke filan televizion në italiane pas ka dubluar në italisht dhe thash bravo i qoftë, ishte gjë e re për italianin, unë e vëreja dhe nga sinkroni dhe nga lëvizja e buzëve apo dhe nga projektet që këta merrnin, ishte gjë e re për ta. Ata ishim mësuar të merrnin K-drama ose ishim mësuar seriale amerikane ose angleze apo të tjera, ishim mësuar ndër vitet i merrnin, po kur kishin marrë këto seriale turke dukeshin që ishte diçka e re për ta, por i kishin dubluar në mënyrë shumë të mirë, që them vërtetën po flasim për traditat e turqëve dhe traditat e italianëve, janë dy gjëra të ndryshme, po flasim për Ballkanin dhe Europën, por ata e kishin dubluar shumë mirë. E kishin dubluar shumë mirë dhe unë mbaj mend që ishin disa mua mbënden më qesh sepse ishin disa emra turq, për shembull Lutfie. Ata e kishin dubluar kështu. Lutfie, ciao, kështu, a ke parasysh me këto timbrin e tyre të ëmbël që kanë, ose për shembull mbaj mend Baklavan, ne themi Baklava, ma të lën. Ndërkohë ata Baklava, prindi Baklava. Edhe ishte goxha e bukur sepse po mundoheshin ti përshtateshin. Nuk është se kishin bërë ndryshime që për shembull të dukeshin sikur po vinin ndoshta kulturën e tyre apo diçka. Jo, e kishin lënë si të them, ta tregon që është i dubluar. Është i dubluar. Ne për shembull në Shqipëri kanë vënë re, bën goxha lokalizime, ndoshta tekstesh, fontesh ose edhe lokalizime të emrave të qyteteve ose të një ushqimi,
Nëse për shembull është ramen shqiptare mund ta bëjnë edhe pilaf me pul, pa e marrë kosi shembull. Ti nuk ke nevojë domethënë ti ndryshosh traditën atij shtetit. Nëse është ramen, nëse është baklavash, baklavan, nëse është byrek, është byrek. Pra mos ja ndryshon mos i lokalizo gjërat. Unë vëreja që për shembull italiani ka gjetur atë, sepse italiani ka qenë viteve 30-40 mora vesh që ta kishin nisur me dublime në viteve 1940, çfarë do të thotë në Shqipëri ndërkohë ka nisur vite 2000, shikoj sa mbrapa jemi ne. Unë mendoj që Shqipëria E ka të nevojshme, sepse është bërë goxha monotone kjo pjesa që lexojmë titrat poshtë. Dublimi është gjë që t'i japësh një lloj emocioni. Pse ne mos studiojmë për këtë gjë? Sepse ne kemi goxha, unë e them sinqerisht, e them me plot mburrje, ne në Shqipëri kemi goxha aktor vërtet të talentuar, vërtet aktor me emër që janë vërtet të talentuar dhe e kanë potencialin të sillin në gjuhën shqipe në mënyrë të përsosur, të sillin edhe filma artistik të dubluar në shqip. Po flas për aktorë që kanë edhe nga 20 vite eksperiencë, që janë të pakrahasueshëm, janë edhe aktorë të rinj, janë edhe aktorë që mund të kenë 10 vite eksperiencë, por janë aktorë që kanë bërë filma dikur dhe mund sillin edhe në të dubluar në shqip një serial, për shembull amerikan ose K-drama. Dhe kam dëshirë që të eksperimentojmë sërish me këtë. Pse jo, unë për shembull kam dëshirë të sjell disa filma artistik që i kam parë, që janë ca janë korean, ca janë amerikan, shumë të bukura, edhe është edhe një film kinez. Nuk dua t'ju a them, sepse janë gjëra projektet në të ardhmen që nuk i dihet a do merren, por unë prapse prap i hedh si ide. Unë kam dëshirë që unë këto t'i shikoj në një të ardhme që të dublohen në shqip nga Albania Studio, pas e shikojmë sa është edhe financimi, siç e thash. Fatkeqësisht dublimi në Shqip do duhet edhe disa vite të tjera që ndoshta të rimarri veten dhe nuk i dihet a do e rimarri veten me këtë lloj ritmi, por shikoj që studiot në Shqipëri janë shtuar. Janë shtuar, por financimi është shumë i ulët. Nuk shihet në sy pa fjalë. Por që ndoshta ju tani ditë. Nuk i dihet, ne kemi goxha aktorë të zotë dhe mund bëhet diçka. Maja. Asi nuk, sepse potencialin e kemi. Nuk i dihet asnjëherë. Thjesht dua të them vetëm një gjë që e ka të nevojshëm që të rregullohet pak pjesa e dublimit. Ka nevojë që të rregullohen përkthimi për shembull. Unë shikoj, unë merrem për vetëm me përkthim dhe kam vënë re për shembull edhe në dublime të tjera që shikoj. Ka dublime që janë shumë të arrira kohëve të sotme, i shoh nga televizionet të tjera. Shoh edhe dublime që janë shumë skandaloze nga përkthimi. Përkthehen sikur janë, m'vjen keq që po e them, po i shoh sikur janë, po përkthehen me Google Translate ose shikoj që i mungon një lloj larmishmërie, e kupton, nga pjesa e se si po përkthehet ai dialog. Ti nuk mund ta përkthesh dot një dialog. Po. Si je ti? Jam mirë. Po ti nuk mundesh dot domethënë ta bësh vetëm kaq. Jepi një lloj larmishmërie atij. Ti nuk mundesh vetëm të thuash vetëm ca rreshta përshëndetje si kalove ti. Ti nuk mundesh dot domethënë ta dublosh këtë rol, ta bësh thjesht ha më mirë, po hedh pak ato rreshtat aty. Jo, duhet të japësh një lloj emocioni dhe vetë studio duhet ta kesh si përgjegjësi për kthimin të jetë cilësor, por në të njëjtën kohë edhe të kenë edhe përgjegjësi disa aktorë që të dublojnë siç duhet. E lëm pasaj që pjesa e aktorëve shumë të zot, vërtet shumë të talentuar që edhe janë rritur me zërat e tyre, nuk dublojnë më sepse e shohin se si ka rënë dublimi. Unë shikoj që ka aktorë të rinj që kanë bashkëpunuar që janë vërtet shumë të talentuar. Dhe vjen keq që kemi kaq shumë aktorë talentuar, por nuk po ka një financim që e meriton të ketë. Pra ky është opinioni im, DJ, për pjesën e kësaj pyetje. Ardhmja akoma nuk është shkruar, po presim për të ardhmen. Ne nuk e parashikojmë, por që jam i sigurt që mund të bëhet diçka. Më mirë duhet të shëndojmë. Vështirë, po asnjë nuk i di. Dashka. Si fillim me pyetjen e parafundit, jo direkte. Je gat, ti bëj telefonin. Tani, na vaj. Parafundit, janë dy pyetje telefonin parafundit, e themi na. Tani është pak së pyjtë e fort kjo. Ku do ishte ju të sot nëse s'do ishte një skur me dublime? Pra, du në thush një jet alternative nëse t'ishe marrë asë një më këto. Qa mund t'ishe të bosë? Nëse unë e di shumë ishte t'i e ke mënu. Ke mënu t'ishka alternative që ku t'ishe sot? Na e thuj pak shukuse ku t'ishe sot. Nëse, që ka nuk t'ishe kjo të i dublimeve, ju të i artit. Të ishte një qytetar që normal po themi. Ke pasur po ku? Atëra, unë domethënë përveç se kam pjesën e dublimit, që nuk është puna ime primare, unë merrem edhe me teknikën e audios, merrem edhe me logo design. Kam diku 5 vite ose 6 vite që merrem në mënyrë konstante me pjesën e përkthimit. Është një punë domethënë që për momentin është fitimprurës për mua, por që më shumë ti e shoh ke logo design. Pra, unë do shikoja o nga ana teknologjike ose informatik, teknik audio ose logo design. Pra këto do ishin.
Mu këtu do më njënin njerëzit nga afër. Shë tjerë, je ekspert, jo brother, se ke... Ka dhe më ekspert se sa unë. U dhe më shumë. Jo, përqenë sepse edhe njerëzit e shkuzit kuptin që jo vetë në fokusë është gjithë qka. Merë një shembullin e jutës. Gjithmonë të kesh eksperienca edhe në shumë gjëra tjera. Sepse jeta, që ta din që nuk është vetë tek një gjë njëtë. Po ke shumë gjëra njëtë që të formojnë ty edhe vetë si person, si karakter. Kru që gjithmonë shko atje largë, njësë aventura të reja, edhe gjithmonë... E vërtet, pra, ju duhet që mos të fokusoni vetëm në një punë. Edhe në që se ju nesër punoni në një punë 8 orarësh, ose edhe 10 orarësh, pa e marrë kotë si shembul, kamarier të punoni. Pra, ju nuk duhet të fokusoni vetëm në një punë. Edhe në që se ju punoni në një punë 8 orarësh, të punoni për shembul kamarier, apo të punoni në një punë në call center, apo etjer etjer, janë punë që çdo i ri i nisë në Shqipëri, nuk është puna nuk është kur turp, për aq kohë domethënë sa ti po nxjerr fitimin tënd, po mundohesh që të heqësh shpenzimet e tua dhe familjes ti çosh diçka në shtëpi, nuk është kur turp të punosh, por ndërkohë që ti bën atë punë, sado e lodhshme të jetë për ty, gjej 2 orë kohë për veten që të gjesh veten në një profesion më saktë. Pra nëse ti e ndjen veten për një profesion, ti mos e nis direkt, ti mos thuaj po më ikën koha, ti mund ta nisësh edhe mbas një viti shkollën e lartë, ti mund ta nisësh edhe mbas 2 viteve. Puna pret, sepse duhet ta gjesh veten. Ti nuk duhet bësh një shkollë, hajt se këto po ma thojnë prindrit dhe ta bëj. Jo, nëse ti e ndjen veten i Zoti për të bërë diçka, bëje. Dhe mbasi të bësh atë shkollë, sigurisht, ti mos mendo se do gjesh direkt të punën, që ke bërë për atë shkollë, ti do punosh punga më të ndryshme. Pra kjo është e bukura e jetës. Kjo është e bukura e jetës që ti bën punë nga më të ndryshme, ti sakrifikon shumë gjëra. Ti ndoshta mund të ikësh edhe nga shoqëria, nga vendi ku ti ke lindur, mund të shkosh në një vend tjetër dhe do jetë shumë e vështirë për ty, por ti në fund të ditës merr si hap, merr si një aventurë. Provoje, nëse nuk të pëlqen, mund të rikthesh aty ku je. Gjithmonë provoni gjëra sa më të reja, mos bëni vetëm një gjë. Ju jap si sugjerim të gjithëve që gjithmonë provoni gjëra të reja. Është gjëja më e rëndësishme që duhet ta bëjë njëri. Provoni gjëra të reja, është un kam provuar shumë gjëra. Nuk është dublimi gjëja që un e kam primar, nuk është as përkthimi, as logo design. Un kam bërë un, domethënë, nga më të ndryshën, domethënë jam munduar që të merrem me pjesën e artit, sepse mua më pëlqen arti. Un jam munduar që me pjesën e artit un jam marrë me shumë gjëra. Kam ndryshuar kapituj më saktë. Të njëjtën gjë bëni edhe ju, qoftë për punën që po bëni, që po nxjerrni fitimin tuaj, apo qoftë edhe për një profesion. Përpozitën e fundit. Tani kod kemi në fund të intervistës. Është pjesë e bukur, domethënë kjo. Tani pyetja është, çfarë kemi për të ardhmen e jutës dhe për të ardhmen? Çfarë kemi për next? Atëra. Për jutën, ti si person, çfarë kemi për të ardhmen? E di që do ju duket për një pjesë ndoshta të madhe të Shqipërisë, Juto ka dëshirë që të eksperimentoj pak në fushën e artit në Itali. Sigurisht, falën mbra projektet e mia që do kem në Shqip, dhe për sa i përket Alptunsit do zgjerohet në të ardhmen, do ketë promocione, do ketë bashkëpunime, do ketë seriale të reja dhe do të sjell në Shqip akoma dhe më shumë filma, qofshin për fëmijë apo adoleshent. Apo ky trend i ri i animeve që shumë të rinja kanë qef, duke përfshirë edhe vetën time pa diskutim, edhe DJ-n këtu që po më interviston, kam dëshirë që të sjell risi të reja në dublimin shqip. Kam dëshirë që të sjell risi të reja jo vetëm në dublimin shqip, por në artin përgjithësi. Dua të provoj akoma gjëra të reja. Kam dëshirë të provoj edhe aktrimin. Dua ta provoj njëherë veten si jam edhe në aktrim, si jam para kamerave. Kam dëshirë në një të ardhme. Pra jutën mund të shikoni më të zgjeruar, se sa vetëm braba një mikrofoni dhe braba një backstage-i që shumë veta imaginoni fëtyrën time si mund t'jem, por për momentin kam dëshirë të qëndroj kështu dhe unë shikoj vetën time në disa gjëra të reja ndoshta. Por, si që thash, pa lën braba dore, më falni, pa lën pas dore e projekte që kam këtu në Shqip. Shumë bukur. Kjo po le të themi ishte një preview e le... Zëzë me qapë mund të zëmë, edhe ne, jo vetëm mune, jo vetëm stafi, të gjithë ne. Gjithashtu, ne i dham një falenderim DJ edhe stafit të Obien Studio, por ne duhet t'japim i qik falenderim, çdo personi që na ka ndjekur, çdo personi që na ka ndjekur dhe na ka bërë subscribe në Alptunes, dua ta falenderoj përzemërsisht që ju mbështesni artin ton. Ju falenderoj pa mas. Unë mbi të gjitha, më fal që po të ndërpres, flas shumë si të them me njerëzit nga publiku. Pra flas shumë me publikun.
Gjithmonë qëlloj që edhe në përkomente YouTube-i të bisedoj me njerëz që janë vërtet shumë të interesuar pas dublimeve në Shqip, që janë goxha të informuar për dublimin, janë goxha mbështetës për dublimin. Un flas shumë me njerëz që ndjekin Alptons dhe më pëlqen fakti që edhe vetë publiku gjithmonë thotë që për shembull nuk më pëlqen kjo gjë që dublimi juaj, ose këtu për shembull shoh një lloj ndryshimi, pse ky zë është ndryshuar, ose pastaj thonë që më pëlqen shumë kasti i aktorëve, shumë i mirë. Pra ka domethënë komente pozitive shumë, por ka edhe ato ndoshta kritika të vogla që neve na bëjnë akoma dhe më të mirë në pjesën e dublimit. Pra ne përmirësohemi, le ta them. Kjo është shumë bukur. Edhe siç e tha vetë ju, shumë faleminderit të gjithëve që na kanë shkutur tani. Pa publikun ne nuk do ishim asgjë fundi në Alptons. Dhe publiku i është ai që po na bën që ne të vazhdojmë. Vërtet prandaj. Duhet prisni goxha projekte të reja. Kemi goxha projekte që janë domethënë në vazhdimsi. Qoftë në Alptons apo qoftë edhe si proces dublimi që ne po merremi momentalisht, dhe Juton, edhe DJ Blank, edhe kolegët e mi do t'i shikoni sërish në vazhdim në projekte të ndryshme. Let's go. Dhe Juto, shumë falenderoj që erdhe për intervistën, edhe ishte kënaqësi që e bëra këtë, brother. Un DJ të falenderoj shumë që më ftove dhe të falenderoj që organizove posaçërisht për mua këtë intervistë. Kaq të bukur që kanë kaluar diku 1 orë ca, por mua, domethënë unë vetë veçanërisht, mua më duken sikur nuk ishte 1 orë, por ishte vetëm 1 minutë. Kaloi shumë shpejt për mua dhe do doja domethënë të zgjaste edhe 2 orë të tjera, një lloj bisede shumë e bukur që të ndaje me publikun, por do kemi sërish edhe intervista të tjera që DJ do t'i organizojë me kalimin e kohës, pavarësisht që ky është si një lloj episodi special mbas podcastit të tematikës së Sonic. Nëse dikush nga ju më ka vërejtur deri tani, podcastin e kam prezantuar unë. Sigurisht se nuk është se ka shumë ndryshim nga roli që unë bëj. Dhe është një gjë shumë që unë e bëj me shumë dashuri. Dublimin e bëj me shumë dashuri. Baçem. Faleminderit. Edhe ty gjithashtu DJ, dua të shoh sa më lart me sa më shumë role dhe sigurisht duke të parë edhe me role negative që DJ i qan ato rolet kështu villains. Të bëni të trash butonin subscribe. Also do you hire Rock Javi? Mos harroni, e ka thënë Rock Javi këtë. Faleminderit. Ju urojmë edhe ty uto një ditë sa më të këndshme ose nat, pas ideje të modelit. Gjithashtu edhe ty DJ, të uroj një mbrëmje të këndshme, një javë të këndshme dhe gjithashtu ju përshëndes që të gjithëve, miropafshim dhe shumë faleminderit DJ për intervistën. Miropafshim. The brother. Bye.